Jemi rikthyer sërish në studio, do të flasim si çdo ditë për situatën e Covidit dhe për hapjen e rasteve të reja, por edhe reinfektimeve. Në fakt, prej disa ditësh doktor Ilir Ali Mehmeti ka publikuar disa statuse në profilin e tij zyrtar në Facebook. Në fakt, doktor, edhe një ndjesi personale në fakt me statistikat që jepni në profilin tuaj në Facebook, por edhe me të dhënat që pasqyroni, fakt duket se jepni shumë shpresë nga ajo që shohim për ditë, numrin e rasteve që rriten, numrin e fataliteteve. Cila është situata sot? Situata është ngarkuar sot në Shqipëri. Pra, flasim për një transmetim komunitar të nivelit C4, por që në fakt është e tillë prej tetorit, pra nuk është se kemi pas në një situatë ndryshe më përpara. Po të merrni kriteret e Organizatës Botërore të Shëndetësisë 4 nëntor 2020, që përcaktojnë çfarë lloj transmetimi është, mund të shihni fare mirë që ne plotësojmë gjitha kriteret për të qenë transmetim komunitar në nivel C4. Patëm një ngritje eksponenciale në janar të rasteve, filloi diku nga java 2-3, deri më një shkurt, pra që një ngritje e shpejt, por e shkurtër në kohë, dhe pastaj qëndroi në nivelet që ndryshme gjatë shkurtit, me një rënje të lehtë javën 10 ditëshën e fundit. Kuptohet ne dita ditës themi me kujdes se mund të jetë thjesht një diçka sporadike 2-3 ditëshë etj, por tashmë u bë rreth 7 ditë një javë. Çfarë shohim? Shohim përqindjen e testeve që dalin pozitive. Nuk shohim raste totale, pse se kjo varet shumë nga sa teste bëhen. Për shembull, ditën e diel është e pritshme që testet bëhen më pak e si rëdhoi tonën të raportojnë shifra më të vogla, sepse dielën ka pas më pak personel në punë. Prandaj këto janë variacionet edhe ditë javës punës. Prandaj shohim përqindjen e pozitivitetit. Ky nga diku 18% në mes të janarit shkoi 29% më një shkurt, qëndroi 29-28 për 2-3 javë e pastaj këtë javën e fundit 10 ditëshën e fundit ka lëvizur ndërmjet 25-27% për shembull. Po ndërmjet 25 dhe 27%. Pra një rënje lehtë. Me çfarë shoqërohet kjo? E sfazuar rreth 2 javë shoqërohet me të njëjtën sjellje në shtrime spitalore. Pra, me një rritje të shpejt fillimisht, pastaj me një qëndrueshmëri, e me këtë rënjen e lehtë që po e vëmë rreth spitale, sepse spitalet kapën shifrën 650 gati, dje shifra e fundit ishte 606. Pra, kjo lloj rënje lehtë rreth 2 javë përpara, shoqërohet me një rënje të lehtë sot. Është gjithmonë e tillë. Ka rënje të shtrimeve spitale, por gjithashtu fatalitetet vazhdojnë të jenë të larta. Eksakt, sepse vazhdon dje këtë njëjtën kurbë, por kjo është akoma edhe pak më larg. Pra shtrimi spitalor ndiqet nga kurba e tretë që është ajo e fataliteteve që të shpresojmë të filloj të bjerë sa më shpejt, me gjitha të duhet marim parasysh që këto janë fatalitetet e dokumentuara zyrtarisht. Që do të thotë, më përpara bëni më pak teste, do është ta kemi qenë të njëtat nivele, po thjesht nuk e kuptonim. Pra duke qënë se në përkufizimin tonë e kemi me test pozitiv dhe në spitale COVID, e duke qenë se teste, po të shifnin tetor, bëheshin shumë më pak se sa testet që bëhen tani, atëherë automatikisht çon ke mendimi që ke pas datë situata, po thjesht nuk kanë qenë shifra të zyrtarizuara, por jo më pak të ndodhura. Doktor, janë besoj mbi 130.000 raste të dokumentuar që nga fillimi i pandemisë deri në momentin që flasim. Njerëz të cilët janë testuar kanë rezultuar pozitiv, pra që e kanë kaluar Covidin. Ndërkohë që, siç e tham, jo të gjithë rastet janë të dokumentuar, pra edhe njerëz të cilët e kanë kaluar me simptoma të lehta. Ju keni dhënë, duke u bazuar në studime, në të dhëna, keni paraqitur disa të dhëna shumë shpresdhënëse sa i takon mbrojtjes imunitare që kanë personat që e kanë kaluar Covidin. Si është situata? Pra, a janë personat që e kanë kaluar Covidin për një kohë të gjatë imun, apo vazhdimisht po dëgjojmë edhe raste reinfektimesh? Është vërtet që neve kemi lejo të rëgjë rrëth 72.000 raste të dokumentuar në Shqipëri që mund përbëjë ndoshta 3-3.5% populatës totale, dhe kjo është vetëm ajo që shohim. Kemi dhe shumë të raste tjera. Sa janë tjera, kjo ka mbetur gjithmonë një çështje debate. Por mesatarja europiane është që është zbuluar një rast ndër 10.
Pra është bon sens, si ne themi, paktën herë 10. Pastaj, patjetër kjo ka pasur dhe ndryshime në periudha të ndryshme, ky koeficient. Pjesa e, në fakt ato nuk është se janë shprezdhënse, ato janë thjesht çfarë thot evidenca. Ne jemi mjeksi, mjeksia bazohet në evidencë, shohim dhëna dhe flasim. Të dhënat flasin qartë, flasin që reinfektimet janë më pak se sa infektimet e para, pra për ndryshën e do kishim një boom reinfektimesh, do të ngjante shumë kurbës së infektimeve të para, pra në që fëse kjo ishte eksponenciale dhe këto duhet jenë eksponenciale. Dhe kjo bën sens, sepse krijohet lihet një imunitet, mos harrojmë, e kemi diskutuar edhe këtu në këtë emision, që ne masim IgM dhe IgG-t dhe themi ranë, ulën, jo, nuk funksionon kështu. Këto janë vetëm aftësitë tona si njerëz, si specie, për të matur imunitetin. Imunologjia është një shkencë akoma gjërësisht e panjohur për ne si njerëz. Por dim që nga komponentet që ne dim që si mbasim dot në laborator, për shembull imunoglobulina tipit A, përgjigjen qelizore se masim. Qelizat e kujtesës nuk i masim, pse se janë shumë të komplikuar. Prandaj, duke qenë se neve masim vetëm këtë, e kemi fokusuar gjithë vëmendjen këtu. Atëherë, ajo që bëhet studime observacionale dhe shihet në të kundërt, pra sa shohim sa raste reinfektohen. Po kujdes edhe kjo është reinfektiv tentativ që të themi është reinfektim, pse se testi nuk është i saktë 100%. Ne bazojmë këtë testi këtë dhënë. Po testi jep dhe fals pozitiv. Mund të ketë dhënë fillim ose mund të ketë dhënë herën e dytë. Ose si në rastin e Shqipërisë, ky dokumentim mund të mos të ekzistojë fare dhe të jetë anekdotal. Pra një person që thotë e kam kaluar se kam pasur shenja, ndoshta ka marrë dhe mjekim, e më pas dikur disa muaj më mbrapa del pozitiv thotë reinfektim. Jo, ky është një infektim i parë, ky i parë nuk kishte. Ndjes të ndërpres një informacion i fundit që më vjen. Doktor Tritan Kalo jep dorëheqjen nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, këtë ka publikuar para pak minutash në një status në rrjetin social të Facebook-ut, ku ndër të tjera shkruan se kemi ekzistencën e njëkohshme të tre komiteteve zyrtare, atë të qeverisë aktuale, atë të presidencës dhe LSI-s dhe atë të Partisë Demokratike ose opozitës në një term më të gjerë. Në një kohë kur duhet bashkëveprim te përkatësive partijake, ne mjekët jemi të vendosur në tre llogore, turp dhe shkuar turpit. Nuk e imagjinoja kur se karriera dhe makuteria do të mbërrinte në një pikë të tillë, që edhe përballë një sfide ekzistencialiste kombëtare do të ishim të ndarë në tre stane. Shkruan në doktor Kalo, në fakt edhe nga statuset e tjera dhe deklaratat më herët në shenjë proteste, po themi nuk mori pjesë në një të zhvillojmë me mjekët e diasporës, etj. Ka qenë e pritshme kjo dhe ka kundërshti mes komitetit? Këtë ndoshta duhet flisim me profesorin, no? Është profesor i respektuar, i nderuar, ka pas me siguri arsye të tija dhe ndoshta kush më mirë se ai mund ta shpjegoj, po ai status duket se flet dhe qartë. Është e rëndësishme kjo që mjekësia nuk ka, shëndetësia nuk ka ndarje partiake, për këtë nuk ka asnjë lloj diskutimi. A ka qenë në presion Komiteti Teknik i Ekspertëve? Sepse duke qenë se nuk janë atë komitet, nuk mund ta them. Jo, prej disa ditësh në fakt i është kërkuar dhe është folur se mund të ketë masa shtrënguese, ndërkohë që mbledhja e këtij komiteti është shtyrë ditë pas dite. Po nuk besoj që ky është presioni i fundit, ato kanë një vit nën presione të mëdha, nën pritshmëri të lartë ndaj rradhës. Jo, kemi nga njëra anë rritje të shifrave, numrit të prekurve dhe numrit të vdekjeve dhe nga ana tjetër jemi përpara zgjedhjeve apo jo, dhe po i lihet pak lirshmëri edhe njerëzve për të bërë për të vijuar edhe me fushatat edhe me komiteti teknik nuk e mendon këtë, është teknikje rekomandimet e veta. Duhet kujtojmë një diçka që çdo ekspert i fushës ndalet tek çfarë thotë evidenca dhe tek këshillat rekomandimet e tij. E më pas ka organe vendimarse, kush do qofshin, të cilat janë zgjedhur, janë aty për atë arsye që marrin vendimet e tyre. Por nuk është se eksperti këtë e merr si personale dhe thotë unë dash këtë rekomandim ti se bëre. Është kështu janë të ndara këto punë. Pra, ti jep rekomandimin, dikush merr një vendim, më pas ka një popullat që e gjykon ishte si ishte vendimi dur, por kjo nuk besoj se është ky rasti për këtë arsye. Presioni ka qenë i madh për gjatë një viti, edhe kjo nuk është. Po që të rikthem ke kjo çështje e reinfektimit. Ne na mungon dokumentacion në Shqipëri. E kemi shumë të paqartë dokumentacion. Reinfektimi është i mundshëm, por me çka shohim në të gjithë pikat e ndryshme të rruzullit, shohim që reinfektimet janë shumë të pakta, përgjithsisht të lehta, dhe shumica dormuese gjen thjesht rastësisht.
Studimi i parë që erdhi nga Katari, sepse kemi parasysh dhe një diçka. Nuk kemi më shumë se një vit kohë për ta studiuar, pra kjo nisi diku pranverën e kaluar, ata që vepruan më shpejt morën rastet pranverën e kaluar dhe i ndoqën për sa, për 7-8 muaj, sa që kanë kaluar. Katari këtë e bëri me 43.000 vet, pra shifra madhore. Dhe na tregoi shumë qartë që ndër këta 43.000 vet, gjasat e reinfektimit, pra kalimi infeksionit parë të ofronte të njëjtën mbrojtje ndaj reinfektimit, njësoj si vaksina. Me një efektivitet 93.3% nëse ishte, si në rastin ton, reinfektimi pa dokumentuar mirë. Prandaj po e marr këtë si shembull, se kur shkon këtë i dokumentuar i mirë, ku efektivitet shkonte 99.3%, pra shkonte pothuajse absolut, dhe në 43.000 vet, në ndjekje 7 mujore, se ka që ishte ndjekje, pati vetëm një rast të rënd, i cili nuk pati nevojë për terapi intensive, nuk vdiq fatmirësisht etj., por që situatë klinike më e rënd, 1 ndër 43. Nga krau tjetër kemi tjera studime, për shembull pak ditë më parë u publikua një studim ku është studiuar gjithë popullësia e Austrisë, pra se ndoshta Katari na duket vend i largët në radhë, por mos harrojmë që ai na ndihmon në shumë aspekte dhe faleminderit për këtë, kështu që e pranojmë që është më i avancuar. Por për Austrinë besoj s'kemi asnjë dyshim në saktësinë, në seriozitetin, dhe është studiuar e gjithë popullësia e Austrisë, pra jo një kampion. Dhe shohim që mbrojtja nga infektimi i parë jep një efektivitet nga infektimi i dytë rreth 91%. Sërish të ngjashme me vaksinat. Ju e dini që vaksinat ndryshme janë diku nga 70% ke 94-95%, pra është e njëjta njësi mbrojtëse. Dhe bën dhe sens sepse kështu e kemi parë dhe me smundje virale tjera. Nuk ka asnjë smundje virale të njohur më parë që mbasi e ke kaluar të kesh nevojë për vaksin, me diferencë ndoshta të influencës së tipit A, që ka një ndryshim të vogël, gjitha tjerat zgjidhen po e ke kaluar në mënyrë natyrore, dhe këtë në fakt po e presim. Raste që patë nevojë për shtrim spital gjithsej në Austri ishin 7, pra populatë në Austris, a gjithë të reinfektuar, e nga këta 7, 5 ishin shtruar dhe herën e parë, pra janë njerës që për një arsye ose tjetër janë ka një organizëm pak më dobët, ndoshta janë sqaruar me detaje, pra ka dhënat klinike për secilin nga këta pacientë. Ky studim është studim madhor. E si rjedhoi, na bën neve, ju e thatë shpresdonës, na bën të shohim realitetin. Unë do thoja, ky është realiteti i reinfektimit, dhe në qofë se merë një gjitha të natë bashkë, mund të shifni se si po lëvizin shtetet ndryshme tashmë me sjellje zyrtare, me rekomandime zyrtare. Për shembull, Italia thotë nuk e nevojë të vaksinohesh qofse je brenda 6 mujorit që e ke kaluar smundjen. Pse e pranon që këtë 6 mujor, paktën këtë 6 mujor, të ke një mbrojtje të ngjashme me vaksinën. Atëherë, në një mungesë vaksinash globale, siç jemi, një mbrojtje ka ky person, kalojmë tek personi që është naiv, pra që s'ka asnjë mbrojtje, që është më i rrezikuar. Dhe e dhona ndoshta më e madhe është që në nivel global ne kemi tashmë rreth 2.5 milion humbje jetë të dokumentuara, të zyrtarizuara nga Covidi, infektimi i parë, dhe kemi, në qofë se ka, një numër 8 minimal, në qofë se ka, nga reinfektimi. Pra është një numër aq i vogël, sa që ne kuptojmë shumë qartë, reinfektimi nuk është problemi për persone, është infektimi i parë. Ajo që ne zdim është sa ky person që është reinfektuar mund të jetë sërish transmetues për tjerët. Kjo mund të bëj një sens dhe këto duhet të studiojmë tani. Po kjo për vetë personin duket sikur është një risk më i vogël. Jo zero, por goxha më i vogël se sa. Nga këto shifra dhe këto dhëna, këtë situatë që kemi, ju e parashikoni që ne pranverën ta kalojmë në, po themi, në këtë nivel me shifrat, apo do filloj të ketë rënje, apo do filloj të ketë një rritje tjetër? Si e parashikoni? Në qoftë se ne qëndrojmë këtu ku jemi, dhe nuk kemi, sepse është pikë pyetjes çfarë do ndodhë me zgjedhjet. Për shembull, në mënyrë të çuditshme, Kosova pati rënje të pozitivitetit teste mbas zgjedhjeve. Kjo nuk shpjegohet dot. Është një paradoks, sepse ne presim që të ketë një rritje. Ne nuk e dimë se çfarë do ndodhë, se nuk e parashikojmë dot këtë element. Mund të ketë ose mund mos ketë më shumë grumbullime. Por e zëmë se kur jemi në të njëtën situatë sot, me të njëtën ndërgjegjësi, me të njëtën ruajtje të masave, me të njëtat masa që nuk lëvizim, moti mirë është në favorin tonë.
është në favorin tonë për disa arsye. Spari imuniteti jonë është me lartë. Së dyti, vetë virusi është më pak, gjenë më pak vetën temperatura më të lartë dhe lakështi më të lartë. Por ajo që është më rëndësishmja, është që neve fillojmë dalim nga këto ambjente të mbyllura dhe fillojmë hapemi në për natyrën vëndet hapura, ku e dim që risku i transmitimit është tejet i vogël, është nuk është sërish zero, por është tejet i vogël, largohemi dhe densia populatës bie. Se gjithë problemin e kishim, mendojni vetë, mendojni si edhe ata që na dëgjojnë. Ku qëndronim në janar shkurt? Gjithë mbyllur në shtëpi, edhe kur dilim në kafe, ambient të vogla. Po dilim për qef, kur del nga shtëpia, ku shkoje? Absolutisht asnjëri nuk të qëndronte dot në ambiente të hapura, ishte shumë ftohtë, ishte acar, ishte shira të rrëmbyshme me rradh. Ose për turizëm ku venim, gjithë në ato qytetet e juglindjes, po sërish në ambiente shumë të vogla, pra bën densi popullate. Me hapjen e motit fillon lëviz në për kodra, fusha, liqene, lumenj, bregdete me rradh, e si rëdhim densia popullatës bie dhe bie numri kontakteve ndërmjet njerëzve. Kjo është shumë e rëndësishme. Ambienti i hapur, me pak kontakte, do sjellë rënje. Nuk do sjellë zhdukje, por do sjellë rënje. E qartë. Doktor, ne ju falenderojmë shumë që ju kishim të ftuar në studio gjithë këto informacionet që ndatë me ne.